رسول الله حبيب الله عصريا على إنشادكم رسول الله حبيب الله رسول الله حبيب الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نيمي لي ريبورت إسلامة داريت إسلام والإنترنت وبس جداساي punës tonë, kemi shprehur dëshirë ta bëjmë një intervistë me ty. Një intervistë pak më ndryshe nga të tjera. Pyetja por është se kush është Ahmet Kaloja? Në radhë parë ju falenderoj për konsideratën. Ahmedi është një hoxh, si të gjithë hoxhët që kanë, si të gjithë hoxhallarët e tjerë që kanë trevat shqiptare. Normalisht jam lindur dhe jam rritur në Tiranë. Më pas kam ndjekur studimet në Shqipëri, dhe më thëmë studimet e shkollës 8 vjeçare dhe të mesme, dhe më pas në Siri, dhe pas taj kam barua shkollën e lartë në Arabinë Saudite, dhe tani jam për master shkencor në shkencët islame, në shpresën e Zotit. Ky është Ahmedi në vijat shkurtër, dhe më thëmë. Kur keni filluar punën si imam? Unë punën në komunitetin musliman shqiptar kam filluar që është në vitin 2001, viti në cilin unë jam kthyer nga studimet e larta. Po në atë vit unë kam filluar si ligjërues dhe mësues feje në xhamiat e Tiranës dhe ku kishte nevojë. Normalisht bëhet fjalë që ka qenë viti i dytë ose i tretë që kishin filluar nxënësit të ktheheshin nga studimet. Grupi pasuar është faktin e kohës monizmit, kur njerëzit nuk lejoje feja dhe nuk kishte njerëz që mund të mësonin fejnë njerëzë në kuptimin njerëz kompetent, sepse hoxhallar ka pasur, po në thona i brezi i medresistave po thuaj se po shuhej, brezi hoxhallarve të mirë fillt ishte shuar, dhe kishim mbetur njerëz cilët nuk është se kishin ato njohurit e duhura, njohurit shkencore të duhura islame, përveç atyre cilët e këshin marrë fejnë autodidakt ose e këshin marrë fejnë thjesht me të dëgjuar ose çfarë këshin pas të mundur të ruanin nga koha e monizmit, ose shumë pak pastaj që mund të kenë qenë njerëz kompetent të mirë fillt. Kështu që ne kemi ardhur në një kohë që ishte e nevojshme angazhimi për çështjet e fesë dhe jemi angazhuar qysh në atë kohë, domethënë qysh në 2001-shin si ligjërues dhe mësues feje dhe antar i Këshillit Mesinis Tiranë, dhe më vonë u emërova dhe imam i kësaj xhamie, pra i xhamisë Lagjës së Re, xhamisë së Rrugës Kavajës. Sa so, ka qenë e vështirë puna jote deri më tash në vitin? Normalisht të merresh me edukimin e njerëzve nuk është gjë e lehtë. Nuk është gjë e lehtë në dy kuptime. Në kuptimin e parë se është prej mënyrave të adhurimit Zotit, se Zoti tregon në Kur'an se profetit i ka sjellë në tokë për dy arsye. Për t'ju mësuar njerëzve mënyrën si të përkushtohen dhe të adhurojnë Zotin, dhe puna e dytë ka qenë edukimi i njerëzve. Dhe normalisht ne e dim shumë mirë se njerëzit më të sprovuar janë profetët. Dhe shkaku pse sprovohen profetët është ky shkak, se do të sjellin tek njerëzit fenë dhe besimin e pastër dhe do të merren me edukimin e njerëzve. Nëse njëri do të bëjë një panoramë, nëse njëri do të bëjë një gdhendje në gur, ka lodhe dhe ka mund, do të djersitet, do të harxhoj shumë, domethënë kohë dhe energji. Po njeriu, njeriu është një krijesë dhe një qenie shumë komplekse. Kështu që edukimi i tij normalisht ka sprova dhe sfidat e veta. Mirë, po në momentin që njeriu është me një background fetar të caktuar dhe shpreson shpërblim tek Zoti, i lehtësohen punët, i lehtësohen gjërat dhe normalisht kemi ardhur në një kohë kur njerëzit kishin etje për njohurit dhe shkencat islame. Për këtë arsye edhe nuk ka qenë edhe aq shumë e vështirë, domethënë, sepse njerëzit e kishin të lehtë pranonin
nga që nuk është se kishin një alternativ tjetër, ose një alternativ tjetër po konkuronte. Ishte thjesht kjo alternativ që kishte ardhur. Kështu që sa është, dhe më thënë, sfid dhe sprov, është dhe knajsi. Sëpse momentin që një ju shese dikush udhëzohet në dorën e ti, ose bëhet sebeb që dikush të udhëzohet, ose një numër njerëzish orientohen me këshillat që jep, normalisht kjo jep një jetë një lloj knajsie, dhe më thënë, edhe një jetë në kësaj bote. Gjë që ja lehtëson ati përballjen me vështirësitë që ka kjo si punë. Normalisht që është punë që ka vështirësitë veta. Njerëz cilët kanë dalë nga bota e drogës, njerëz cilët kanë dalë nga bota e alkoolit, njerëz cilët kanë dalë nga bota e bigjozit, kumarit, njerëz cilët kanë dalë nga bota e shturjes, gjithta, domethënë janë udhëzuar, janë orientuar, kanë kaluar nga një botë krejtë ndryshe në një botë krejtë ndryshe. Dhe njerëzit kur i shohin, thonë çka ka ndodhur me këta njerëz. Normalisht që kjo është kënaqësi, po njëkohësisht domethënë të jep një lloj force dhe energjie për ta vazhduar domethënë. Kështu që në përgjithësi, ai që merret me edukimin e njerëzve asnjëherë nuk gjen mërzitje. Asnjëherë nuk gjen mërzitje, sepse nëse njeriu do të ndikonte që dikush të shpëtonte nga një sprovë kësaj bote, do të mendonte se shpërblimi do të ishte shumë i madh. E nëse Zoti të bën shkak të shpëtosh një njeri nga zjarri i xhehenemit, sigurisht që shpërblimi është edhe më i madh. Kështu që, duke u nisur nga ky sens, domethënë, duke e ndier edhe si përgjithësi, sepse fundja fundit, domethënë, është un kam mbaruar një shkollë për këtë punë dhe do t'jap llogari përpara Zotit për këtë shkollë që kam mbaruar. Kjo është një përgjegjësi, po nuk duhet më e parë vetëm në këtë sy, duhet më pa edhe në synin e kënaqësisë dhe mirësisë, domethënë, dhe në synin e shpërblimit që njeriu shpreson tek Zoti gjithsesi në momentin që bëhet shkak për udhëzimin e njerëzve. Thash, kemi ardhur në një kohë kur njerëzit kishin nga feja thjesht botkuptime ose gjëra të përgjithshme, po jo njohuri, cilat janë njohuri të detajuara mbi shkencat islam ose mbi islam ose mbi namazin. Dhe normalisht ka qenë një kohë që edhe ne duke qenë si të ri, po edhe brizi i vjetër, duke mos pas parasysh ato, nëse do të themi, domethënë atë kodin etik të islamit për moshën e moshuar, po edhe ne duke mos e pas parasysh, edhe duke pas atë euforinë dhe vrullin e rinisë, normalisht ka pas deri diku edhe ndoshta përplasje, mirë po punë kohësh ka qenë kjo dhe është rregulluar çdo gjë dhe gjithsecila prej dy grup moshave ka marrë përsipër pjesën e vet. Ata që ishin në mosh na kanë mëshiruar dhe ne që ishim të ri i kemi respektuar sepse e dim se çdo thot njëu tjetë në fe në një mosh të tillë. Do të raportet mes xhamatit janë relativisht të mira. Normalisht domethënë raportin mes të rive dhe të vjetërve, pavarësisht se herë mbas here dikush mundohet të hedhë shashka, thotë që ka përplasje ose radikalët dhe konservatorët. Gjitha këto në Shqipëri nuk funksionojnë me fjalë. Ju e patë edhe sot besojnë xhami, domethënë xhamia ka anë të pleq, ka edhe të rini, normalisht pjesa më e madhe është rini studentore, domethënë për rëndësishme ka edhe pleq edhe njerëzit falen, njerëzit luten, njerëzit rrinë së bashku, domethënë këto probleme që ndoshta në disa treva shqiptare mund të jenë, akoma ato sot kësaj dite, në Shqipëri unë mund të them domthonjë qysh me 2002-shin, 2003-shin janë mbyllur dhe nuk janë përsëritur më. Domthonjë vetëm këtë xhami aty ku jemi që keni parë ju sot, po edhe në xhamiet e tjera të Tiranës ku mund të jetë numri i pleq ose i moshës së thyer mund të jetë më i madh, rinia falet, pleqt falen dhe gjithë përshëndeten, gjithë luten për njëri tjetrin. Pra është një fazë e kaluar dhe e mbyllur, për më thënë. Tha se je imam Xhami Dina Hoxha, po? Po, kjo në fakt Xhamia quhet Xhamia e Lagjes Re. Po, i kam mbetur Dina Hoxha, sepse ai që e ka dhuruar tokën quhet Dina Hoxha, po. Sa është organizuar Xhamia dhe çfarë aktivitete shkon për brenda Xhamisë? Normalisht, përveç anës fetare që është udhëheqja e njerëzve për faljen, përveç anës mësimeve fetare që jepen rregullisht në xhami,
Normalisht ne nuk kemi qëndruar me kaq. Ne për çdo vit bëjmë planin vjetor të aktiviteteve të xhamisë. Dhe kur themi aktivitetet e xhamisë, nuk kemi për qëllim thjesht dietë fetare, po kemi për qëllim aktivizimin e njerëzve, afrimin e njerëzve, vëllazërimin e njerëzve. Kështu që çdo muaj ose çdo dy muaj ka aktivitetin e vet. Për shembull, kemi pas kampionatin që morën 5-18 skuadra dhe skuadra fituese mori kupën, domethënë. Kemi pas disa piknike në malin e Dajtit, në plazh. Kemi pas konkurse, domethënë, e gjëra të tilla të këtij lloji, domethënë, në fakt është një listë e gjatë. Ju kur të keni kohë, bëjani një foto programit, domethënë, vjetor, e keni të afishuar aty në xhami. Domethënë, jemi munduar të përmbahemi. Normalisht viti nuk është mbyllur, na kanë mbetur edhe dy aktivitete nga që ne kishim menduar të punojmë këtë vit, dhe shpresojmë që edhe ato të plotësojmë me fjalë. Jemi munduar që mos mbesim brenda xhamisë, të dalim dhe jashtë xhamisë. Kemi pas bashkëpunim, domethënë, me xhamiat e tjera, kemi pas bashkëpunim me studentët, kemi pas bashkëpunim me sektorin e grave, me gratë, kemi pas bashkëpunim me çdo kënd që ka menduar se mund të ketë një bashkëpunim, dhe i kemi shtrirë dorë çdo kujt, domethënë, që na është paraqitur për të qenë bashkë, domethënë, në aktivitetet cilat rigjallërojnë rutinën e thjesht prezantimit dhe ardhjes në xhami. Xhamati i xhamit sa janë kontribuar, sa ndihmojnë xhamin. Ne kemi shumë punë faktikisht që janë bërë, dhe çdo punë që është bërë në xhami është bërë me kontributin e besimtarëve të xhamisë. Dhe unë përfitoj nga rasti t'i falenderoj nga zemra dhe nga shpirti, se me të vërtetë kanë qenë mbështetje për ne. Kemi ngritur kopshtin dhe çerdhen, kanë qenë mbështetësit tanë. Kemi ngritur Institutin e Gjuhës Arabe dhe Shkencave Islame, kanë qenë mbështetësit tanë. Kurset e fëmijëve kanë qenë mbështetësit tanë. Të gjitha aktivitetet janë bërë me mbështetjen dhe kontributin e xhamisë. Jo vetëm kaq, por ne kemi dalë edhe jashtë xhamisë në shumë raste dhe kemi gjetur, domethënë, i kemi gjetur besimtarë të gatshëm, kontribues, dhe domethënë asnjëherë nuk ka ndodhur që të ketë pas shenja që sa shumë po kërkohet, asnjëherë. Dhe kjo është mirësi prej Zotit. Normalisht ka një komision i cili e menaxhon mbledhjen e këtyre kontributeve etj. Brenda kritereve, domethënë, ligjore, normalisht. Dhe kështu kemi funksionuar dhe besoj se kjo do të vazhdojë me shpresën e Zotit. Sa respektohen drejtat e muslimanëve në Shqipëri, veçanërisht në Tiranë, të domethënë për institucioneve, prej njerëzit, po mendoj prej atyre që janë jashtë xhamisë, cilat janë raportet me styre? Çdo njeri i orienton njerëzit për fenë e tij. Me çfarë kuptimi? Do të thonë gjithë secili që din se si të sillet, din se si të komunikojë me njerëzit, normalisht i obligon të tjerë që të sillen mirë me të. Sepse njerëzit që janë jashtë xhamisë ose jashtë islamit nuk e din se çfarë beson ti, sa e ke besimin ti, çfarë të orienton ty feja jote. Njerëzit tek muslimani shohin komunikimin e ti. Nëse muslimani është korrekt, komunikon mirë, është i sjellshëm dhe i edukuar, njerëzit normalisht, njerëzit do t'i obligoj të njëjtën gjë, pavarësisht se ne muslimanët përgatitemi për më të keqen. Po njerëzit në përgjithësi janë të krijuar, ose në natyrshmërinë e njerëzve është që kush sillet mirë me ta, sillen mirë me të. Në këtë sens çdo musliman ka shumë dorë për të bërë. Ndërsa për sa i përket në fushën e drejtave të njerëzit, puna e hijabit, puna e mjekrave ose prezantimi i tyre, domethënë në pushtetin vendor apo në pushtetin qendror apo problemi i arsimimit etj. Nuk ka pas, domethënë, të paktën për këtë vit flasim, domethënë, nuk ka pas probleme, domethënë, për shamin, nuk deri tani nuk kemi as kur ka pas probleme, është zgjidhur shumë shpejt, domethënë. Kjo për faktin se është rregulluar ky problem me ligj, dhe në momentin që rregullohet me ligj, çështjet janë më të zgjidhshme, domethënë. Deri tani nuk ka pas, domethënë, probleme. Edhe nëse s'ka preferenca, të paktën nuk përmendet feja si shkak.
Për shembull, dikujt nuk i pëlqen që në sektorin e tij të ketë një femër me shamin, por nuk nxjerr për shkak shamin. Për shembull, thotë nuk plotson kriteret për shembull. Në problemi meritokracisë, po nuk ka pas ndonjëherë, domethënë problem që cilësohet ky për këtë shkak, për shkak për arsye fetare, domethënë. Çka është domosdoshmë islamofobia dhe çfarë këshilla është këtë për atyre që kanë fobi për islamin, domosdoshmë kanë parë frikë se të shohin dikon me mjekë, kanë frikë për tina ose me shami, domosdoshmë thjesht islamofobia është ndjenja e frikës ndaj islamit ose muslimanëve. Unë mendoj se islamofobia ka dy shkaqe kryesore. Shkaku i jashtëm, me kuptimin qarqe të caktuar, lobinjë të caktuar botërore, ju intereson që ta paraqesin islamin si diçka të huaj, si diçka të frikshme, dhe duke qenë se ne nuk kemi, si më thënë, njerëz cilët ecin me mendimin e tyre, ndjekin çdo gjë që thuhet në perëndim, e duke pas parasysh se fryma perëndimore ose evropiane mund të jetë në qarqe të caktuara, paraqitja e islamit si diçka e frikshme, si diçka e huaj, kemi një pasim të medias ose të një pjese jo të vogël shoqërisë civile, kemi një pasim të verbër dhe sjelljen e asaj që është në Evropë apo në perëndim si islamofobia dhe tek ne. Shkaku i dytë, mendoj se janë vetë muslimanët, duke ndetur të izoluar, duke u izoluar nga shoqëria, duke u shkëputur nga shoqëria, duke ndetur si të huaj në vendin e tyre, normalisht kjo do të çojë njerëzit që të pyesin kush është ky, si është ky, ku han dhe ku pin. Mendoj se edhe ne pa dashje, pra bëhemi ndonjëherë vegël e kësaj që së da quajmë, dhe më thënë, në makinerie, e cila ka një qëllim, dhe më thënë, largimin e njerëzve nga studimi islamit. Ky është qëllimi. Sepse, nëse njerëzit do të studion islamin, librin e shenjë, traditën e profetit Muhammed s.a.w., nuk do të ketë islamofobi. Do të kuptojnë se kush është islamit. Cili është pozicionimi islamit me terrorizmin, cili është pozicionimi islamit me vetvrasin, cili është pozicionimi islamit me femrën, cili është pozicionimi i islamit, e kështu me radhë. Islamofobia këtë ka, dhe më thënë, si detyrë në vetë vete, të ngrej mjegull dhe të mnaj në mënyrë që njerëzit mos të afrohen te islami për të studiuar. Dhe në momentin që do të kemi njerëz cilët nuk punojnë për interesat e vendit të tyre, dhe do të kemi musliman të izoluar dhe të aneksuar nga shoqëria dhe nga jeta e përditshme, hallet dhe problemet e njerëzve, normalisht që ky do të jetë rezultati. Pra, faji në këtë rast është 50-50. Pra nuk është gjithë i të tjerëve, po edhe ne kemi pjesën tonë të fajit. Domthonjë kjo është edhe një si këshill që nëse thjesht muslimani do të mu inkuadrojë në shoqëri, domthonjë më shkollu e me studiu këto. Pa tjetër, nëse duam që t'ju tregojmë se kush është islami. Po nuk është drejtimi veç me shkuve në drejtimin e domonë islamit me studiu, po do të me studiu e drejtime tjera. Pse jo? Të studiot për islam dhe të studiot për shkencat e tjera. Ne si që kemi nevoj për hoxhallar të zot, të aft, kompetent, kemi nevoj për mjek të aft, kompetent, kemi nevoj për jurist të aft, kompetent, kemi nevoj për sociolog të aftë kompetent, kemi nevojë për psikolog të aftë kompetent, kemi nevojë për inxhinier të aftë kompetent, njerëz që janë të ndershëm mbi të gjitha, domethënë. Dhe interesat e shoqërisë, interesat e vendit tyre i vijnë mbi gjithçka. Që një shoqëri të ketë sukses, duhet që njerëzit që marrin përgjegjësitë në të kenë dy veçori: aftësia ose specializimi ose merita, dhe dyta t'je njerëz besnik. Gjithë problemi vjen kur
njerëzit cilët marrin përgjegjësi mbi supet e tyre, qofshin këto pushtetarët, politikanët, qofshin këto drejtorët, qofshin çdo lloj sektori qoftë, nuk kemi për qëllim diçka të caktuar, vjen kur nuk bashkohen këto dy kritere. Kur nuk ka specialist dhe kur nuk ka njerëz të cilët janë besnik. Ai mund të jetë besnik, po nuk është specialist. Ai më shumë prish se rregullon. Ai mund të jetë specialist, po nuk është besnik. Ai më shumë prish se rregullon. Inna khayra man istajarta al-qawiy al-amin. Njëri më i mirë që mund ta bëj punën është ai i cili është i aft dhe besnik. Atëherë nëse kapitalizmi ose nëse do të themi laicizmi nuk edukon tek njeriu ndjenjën e drejtësisë ose ndjenjën e besnikërisë, atëherë është besimi. Dhe merr mend domethënë sa përshtypje të mirë do të lënte tek njerëzit një mjek musliman i cili nuk pranon rishfetin. Një infermier musliman i cili nuk pranon rishfetin. Një profesor musliman i cili është i ndershëm dhe sillet mirë me nxënësit dhe nuk pranon që nuk pranon rishfetin. E kështu me radhë, një kryetar bashkie, pse jo? Një kryetar komune, pse jo? Një udhëheqës, një ministër, pse jo? Kështu që jo vetëm që është e rëndësishme, po unë them se muslimanët duhet jenë parët. Muslimanët duhet jenë parët. Në mënyrë që kjo shoqëri të bëj dallimin ndërmjet njeriu të ndershëm që i friksohet Zotit dhe të aftë dhe të tjerëve të cilët për interesat e tyre vetjake kanë qenë gatshëm të shesin gjithçka. Është njëftuar për lojme ndëmonë për ndërtimin e gjamis, në Tiranë gjamis të madhe, pas konfirmimin ndëmonë nga bashkia e Tiranës, dhe ku ka njëtë të madhe problemet për organizimin e rrëth gjamis? Gjamia e madhe po esën mirë këtu në Tiranë, dhe më thënë është marrë vendimi, është ngritur komisioni, tani dhe më thënë kanë mbetur janë thjesht çështje teknike dhe më thënë, projekti, dhe më thënë gjdo, ka marrë rrugën, e veç dhe gjë është marrë vendimi. Dhe. Për Prishtinë, çfarë këshillash jep do mas ja kërkesa e xhamatit Prishtinës? Çfarë duhet bëjnë ata për të arritë qëllimin e tyre domosdoshmë? Unë mund të flas, domethënë mund të flas dhe ajo që unë e them domethënë mund të jetë larg sepse orientimin më të mirë dhe udhëzimin më të mirë për probleme të tilla e japin hoxhallarët e atij vendi. Mirë po unë them që xhamia e madhe në Prishtinë është një e drejt e mohuar, është një e drejt legjitime, që është çudi e madhe dhe më thënë që është vonuar dhe e mësot, nuk ka asë një arsye, dhe më thënë flasë si jashtëm, me kuptimi që nuk jam brendësi situatës ndoshta aq shumë, po unë mendoj sa është një e drejt legjitime, është një e drejt e mohuar pa drejtësisht dhe një drejtë e cila nuk ka sjell deri në këtë moment për cilin ne po flasim asnjë lloj arsye për vonesën e saj. Kështu që një unifikim i zërit të muslimanëve normalisht që politikanët e atij vendi duhet të vendosin se çfarë thot populli me shpatulla për murin. Kështu që muslimanët duhet të mirë organizohen, të mirë organizojnë fuqinë dhe zërin e tyre, sepse këta njerëz nëse ndëshkohen me diçka, ndëshkohen nëpërmjet votës. Kështu që nëse do të ketë një mirë organizim të zërit muslimanëve, normalisht që do të ketë sukses. Pra jo keni pas problemin e xhamisë, keni pas problemin e shamisë. Gjëra që në fakt në një vend si Kosova nuk duhet të ishin. Mirë po, ja që janë. Kështu që unë mendoj se mirë është puna e fesë në Kosovë, mirë po, ka nevojë edhe për një organizim më të mirë, një mirë organizim dhe konsolidim të zërit të institucioneve fetare, pa nëse ka shoqata
cilët janë pjesë shoqërisë civile, qoftë ka shoqata, cilët janë shoqata fetare, qoftë Meshihati i Kosovës, duhet t'jenë, më thonë, duhet t'a kenë si një problem primar, edhe unë besoj se kanë, po, kanë betur, dhe më thonë, thjesht në atë suazën e ati që do t'hedhi i pari hatin. Si është bashkëpunimi juaj me imamet përgjësi, trojit shqiptare? Unë me thënë drejtën, nuk kam kufizime në mardhënët e mija me hoxhallarët dhe imamdarët. Në momentin që unë ftohem nga një imam xhamije, cilë është legjitim, në xhamin e ti, apo në zonën e ti, kur organizon seminarës e simbozime, tribuna që i thonë ju, unë mundohem të prezentoj, të pëtonë kur i kam mundësi dhe kur i kam kushtet. Dhe nuk kam kufizimin, dhe thonë, jam i hapur për bashkëpunim me cilë. Cili është momenti juaj më i mirë në jetën e juaj edhe më i dhimbshëm, thonë dëshpërusi? Njëri ka shumë momente në jetë se që ka të vështirë të veçoj, specifikoj. Më gjitha të unë, them që momentin më i lumtur i jetës time është momenti kur i matë, pra babai, ka filluar të falin namazin. Ai ka qenë një moment që unë me thënë drejtë edhe sot e kujtoj dhe kur e kujtoj, ndjehem i emocionuar dhe ndjej të njëjtën ndjesi që kam ndjerë në atë moment kur babai më ka filluar të falë 5 vakte. Duke pasur parasysh se baba ka pasi të kaluar sistemin monist, dhe normalisht edukimi fetar nuk është ka qenë prezent, dhe normalisht kjo ka marrë një kohë, nuk ka qenë diçka që është bërë brenda javës, asë brenda muajit, po ka marrë vite. Dhe i sa Zotë i madhë, më thënë, e bërë i zemrën e ti që ta pranojë dritën e Islam, dritën e Zotët. Dhe alhamdulillah, tashmë, më thënë, babai fatet, dhe bërështë agjeron Ramazanën. Vesh një për momentëve, më thënë, më të lumë tërë, më thënë, do të thuash po nëna, po nuk kam pas, do të thonë nëna, do të thonë nuk është ka pas shumë luhatje, do të thonë më lehtë, do të thonë puna dhe vllajt tash, po babai që pas kam pas, do të thonë pak më mëra, do të shkoj zotë, ka qenë momenti më i mirë që do të themish. Momenti më i vështirë, thash kjo është i përgjithshëm. Njëri ka vështirë, sikoj sepse çdo njeri ka momente, do të thonë, gëzimi dhe hidrimi një. Po ka qenë momenti kur ne kemi qenë student, fakt, dhe po kemi marrë vesh për luftën Kosovë. Me të vërtet, do të thonë, ka qenë një moment hidrimi, trishtimi, edhe jo s'ka pse ta mohojmë, do të thonë, ka qenë dhe moment lotësh, do të thonë, sepse kuptonim që kemi të bëjmë me një luftë të pastër, raciste, etnike dhe fetare. Dhe normalisht dhimbja ka qenë të gjithë muslimat të botës, nuk ka dëshim, dhe të. Ma di ne u bëm të njohur në botë në radhë për Kosovës, po them që e kemi ndjerë shumë, me të vërtetë e kemi ndjerë shumë dhe normalisht prej kohës son studentore, kjo ngjarje ka marrë një kohë goxha të mirë, do të thonë. Dhe për fund, mesazhi juaj për gjithë muslimanët dhe për gjithë xhamatin shqiptar. Unë jam më i vogël se sa t'jap mesazh për gjithë shqiptarët. Po ne themi që unë do t'u uroja dhe do t'doja, dhe më thonë që muslimant, ku do që janë, t'i përmbajnë dy gjëra të rëndësishme. Një, fesë dhe besimit të pastër të argumentuar, dhe dyta, moralit të lartë. Nëse muslimanit do të bashkojnë në jetën e tyre mes fesë pastër të argumentuar dhe
moralit të lartë, sjelljes së mirë, edukatës, komunikimit të mirë, unë shpresoj se këta njerëz që ne do na rrethojnë do të ndikohen shumë shpejt prej nesh. Edhe nëse ne do ta mungojë njëra nga këto të dyjave, kur nuk mund të jemi ndikues në shoqëri e cila na rrethon. Po më shpërblej fresh për kohën. Amin, dhe ju zotë shpërblej. Edhe tjera dhe të punjit të kanë një stafja. Inshallah. Salam alaikum.